Mirallapian kanë ardhur këtu te kisha ortodokse në Besian për të shprehur revoltën e tyre ndaj ngjarjeve që kanë ndodhur në Kosovë. Mirallapian kanë ardhur këtu te kisha ortodokse në Besian për të shprehur revoltën e tyre ndaj ngjarjeve tragjike që kanë ndodhur në Kosovë. Mira protestues Lapian kanë dalur këtu te kisha ortodokse në Besian dhe e dogjën atë për të shprehur revoltën e tyre ndaj ngjarjeve tragjike që kanë ndodhur ditë më parë në Kosovë.
Testu si to se diçka tjetër?